moment tjetër që më shumë të pranohet lutja tek Zoti Xhelaluhu, madje me lajket e Zotit thon amin për lutjen e njeriu, është kur njeriu i ndodh një fatkeqësi, një vdekje në shtëpi. Për këtë arsye tregohet se pejgamberi alayhis salam u fut një herë në një moment te shtëpia e një sahabiu që kishte ndruar jetë dhe filluan njerëzit siç ndodh në përgjithësi të qanën dhe të bërtisnin. Tha pejgamberi alayhis salam, mos u lutni vetëm se për mirë, se është momenti kur me lajket, është momenti që me lajket bëjnë amin për çdo lutje që thot njeriu në këto momente. Me lajket bëjnë amin për çdo lutje që bëjnë njerëzit në këto momente. Për këtë arsye pejgamberi alayhis salam doli pak anash aty, sa kishte ndruar jetë sahabiu dhe i ngriti duart nga Zoti Xhelaluhu dhe filloi të bënte dua për të, për shpirtin e tij.